Qështja dëmë shpërblimeve për banuarit e përmbydur të shkodrës në vide 2010-2011 mund të marrë një rrugë zhjidhje zyrtare. Një dritë jeshile është hapur për dhënjën e parave për dëmet që të përmbydurit kanë patur në ështëpide tyre për jaftë të tëra për para gjashtat vitesh. Kjo pas një shkrese që prefekti i Qarkut Shkoder Paulin Radovani i ga bërë qeveris duke i dërguar listat e dëmë shpërblimeve për shtëpit së bashku me vlerësime që ga bërë komisionin atë ko. Dhe tani, janë zhvilluar mbi 30 protesta dhe një grevuri e 17 orshe, vedëm që qeveria të miratoi listat me dëmë shpërblimet për shtëpit. Dhe tani ka vedëm një miratim të qeveris të Sali Berishos, kur u njohen dëmet në bëjqësi dhe për 4 biznese. Nga kjo vendim, janë dhënë 29% e dëmëve në bujësin, dërsa tashme pridet që të meren edhe 330 milion lek të tjera pas në nërhyrjes të prefekit Qarkut Shkoder, Paulin Radovani, që kishin betur pa u likuiduar. Komisionet e vlerësimit pas 2011-ës, përveç dëmëve në bujësi kanë bërë listat me vlerësimet e dë dëmëve edhe për banesat dhe orendit shtepiake të banorve të përmbydur. Në shkresën zyrtare që prefektura e shkodrës i ka dërguar qeveris, thuet se këto vlerësimet komisioneve kanë betur në nivelin një projekt vendimi numër 1375 në 2011 i përgaditur nga Ministria Brëndshme dhe dërguar sekretarit të përgjithshmë këshidit ministrave. Projekt vendimi është bërë nga ishtë zëvënsë ministri Avenir Pega, po që nuk është firmosur nga ishtë ministrin atë kohë Lulzim Basha dhe askëre ministri Berisha. Në listat me vlerësimet për dëmet nga përmbydjet, bëjnë pjesë afro 6.000 i familje të zonave të shkodrës që përjetuan përmbydjet, dërsa ky projekt vendim nuk është diskutuar asë njëherë në qeveri dhe nuk ka një vendim për të. Kjo në shpresën dhe nëse qeveria aktuale e miraton, do t'i hapte rrugën 6.000 familjeve për të përfituar një shumë për afro 2 miliard legësh në total. Ta shmëj gjithë dokumentacioni i nevojshëm ndodhet në dyret e qeveris, pas shkerisës që i ka bërë prefektura dhe pritet të shiet se cili do jetë vendimi, nëse qeveria do t'a miratoj apo jo dhe një në dëmë shpërblimeve për shtëpit.